gjithmonë kundër fuqizimit të shtetit Kosovës, patkesisht sot e kemi edhe qeverinë e Kosovës pjesë të atyre agendave. Në ndërkohë, zoti Selmanaj, ajo është qeveria, ajo që po proklamon krejt të kundërtën e kësaj që po thoni, në kuptimin që Kosova tashmë ka zë dhe po imponon propozimet dhe ato që ardë dëshiron më të mirën për marrëveshjet që vijnë në tavolinë, duke vënë propozimet e veta dhe duke mos pranuar gjithmonë ato që vijnë nga ndërmjetësuesit. Pra, është e kundërta, ata po insistojnë se po e fuqizojnë subjektivitetin e Kosovës duke i dhënë zë Kosovës në tavolinën e dialogut. Mos i besoni atyre. Mos i besoni atyre dhe pitham edhe popullit Kosovës, mos i besojnë fare, sepse çdo veprimtari e tyne, edhe marrëveshja e ohrit, e thot krejtësi është kundër. Këta kanë pranuar gjithçka. Këta kanë pranuar gjithçka, por kohën e zbatimit e tyre janë duke koordinuar me dikë tjetër, jo me aleatët tonë. Ne në Kosovë sot kemi problem vetëm me kohën e zbatimit të këtyre marrëveshjeve. Por ndryshe ky kryeministër ka pranuar të gjitha, përfshirë dhe madje jo asociacionin, po diçka për te asociacionit, që është vetë menaxhimi i komunave me shumicë serbe. Me kjo nuk flet për asociacion, flet për te asaj. Unë jam bindur që Albin Kurti sot me shumë adresa të panjohura për Kosovën, po negocion vetëm kohën e zbatimit atyre marrëveshjeve. Jo ato zbatojnë ato, ato i ka pranuar gjitha. Dhe tani janë taktika politike fatkeqësisht të fuqishit dhe Kurtit për interesa krejtësisht të politikave ditore në vendeve respektive. Sa heri duhet Vučićit, ne, në them, një shtytje e madhe atje, ose del me deklarata që po e nisur shtrinë për kufit të Kosovës, ose del me deklarata që do të mbrojë serbët e Kosovës. Sa herë Albin Kurti e kupton që në sondazhet e mbrëmshme kanë filluar rënje, bën aventura me njësinë speciale në veri të vendit. Ose fillon të jetë diskursin për luftë të mundshme Kosovë-Serbia kështu me radhë, asesi ma, as flitet për njohje reciproke, as flitet për përfundim të këtij dialogu, as flitet për epilog të këtij dialogu, por flitet vetëm për taktika për të menaxhuar krizat që i kanë kriju po këto dy personalitete fatkeqësisht tragjike për dy vende, pra për Serbinë dhe për Kosovën. Dhe këtë fare përfund do Selmanaj me çfarë po thoni situata është kaq e rëndë. Pra, si mund të dilet nga kjo gjendje? Dhe si mund të shmanget reziku i Kosovës që thatë që është eventual? Në fakt, nuk është vetëm koncepti imi, ose të mendimi imi, për të kuptimi imi, kur për e përshku i situatën e ranë. Ju lutem, veç me ndoni para disa vitësh, veç me mendu që venet e leate do të në vendosin masa sankcionuse, do të ishte pa imaginushme, e jo për tjetu me to. Dita e 79 është tërë. Ne po sillemi normal, sikur s'po ndodh asgjë. Mor nuk po flasim për Korenë e Veriut, nuk po flasim për Vietnamin, nuk po flasim për Venezuelën, s'po flasim për Rusinë e Bielorusinë, për shtetin e Kosovës. Krijesën e vendeve aleate perëndimore. Dhe situata është më tepër se rond. E vetmja zgjidhje, është fundi i kësaj qeverie. Nuk ka mundësi tjetër. Unë e këtë person, them zotin Kurti, nuk e shon asnjë variant shpëtimtar të çfarëdo procesi në favor të shtetit Kosovës, ose epilog të çfarëdo procesi në dialog me Serbinë në të mirë të Kosovës. Unë e shoh që sa më shumë zgjat ky person në funksione të rëndësishme publike, do të jetë hapërim i fatalitetit për të ardhmën e perspektivën e Kosovës. Dhe Selmanaj, ju falenderojmë shumë për këtë intervistë që kanë thënë për editorin special. Faleminderit për mundësinë, gjithë të mirat. Natën e mirë. Në ndërkohë, Shkodran, do ndrojmë pak teme, do të flasim